Përshëndetje, përkret, përshëndetje, jene këtu bashkë me Dardin e sot për sëri me një video tjetër. Kjo është hera 3 apo e 4 që jem të përvu me kaludër me bo një video, por që nuk jem të bo kërgjesh. Nuk e kem qëlimi me fitu, qëlimi në kem vesh me bo një loj somat gotë, për shemë, nërë, 10 minuta, 15 minuta, edhe një ka dzu ju e paka shumë për ljojnë, nërë, ceni një të e po dhe gjatë live streamave. Përshëndesim, fillimisht të përshëndesim kaludrën. Përshëndetje. Desh ta me thonë kësë nga përshëndetje, neve për s'ka lidhje. Më falni edhe se kom një zonë, ashtë apo njët në background, dhe më thonë është zonë i vlaut. Ato nuk muj me nalë. Kështu që është si pordhat, në kemë shka mi bo. A i ka mu dëgju, kështu në nëstëp. Kështu që ma bo një halal. A më qa kërkoj për juve është, me bo një like, me bo subscribe, edhe me bo një koment, nësë ju ka përqy kjo. Hajde djemë, like. Hajde djemë, like i ratni. Hajde i shola, përbojmë, përshkojmë bile pak ma gatë. Së përdesim fillim. Sa shë për momentin i kemë dorë me mesatare. A pare, këmë bo si zolli. Ti kësha po si tu pare edhe për një me? O, edhe mas. Ej! A bom pak ma dvogët si tu na pengu krejtve. 20.000 vetve. Allah, Allah, Allah. Fëll me zetë, fëll me të. Kalla, sand, hajrit nuk kom. Pare kom lëm. Asë në zdi, asë kam. Qërë burë, nuk o kam qëtë, nuk është kam qëtë kur gjo. Qërë, apëshënë që të senë në qëqita, qërë. Nuk nina mo të nga, veqëni. Shkajtë me thonë, cik, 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 cik. Qëtë kjo asë dhe armë. Amo o armor? Armor. Okej. Ta është i di më është se... Dyj kom, fuck. Më dhyn... Më dhyn... Po tu t'na për me shku krejt që po vetë... A mund është i mërë? Hajde më që... Sa e ka në ki loot ka dush? Po e di, amo dhe që është ashtë me bo loot dhët një vend dhe që është... Si? Gjermoni ka thonë ashtë o shajze, bruda. Das get nishtë man. A bëm pak ma të vogël ti që pu jetë të lytë pup ga ty? Se na e lo dhe me në me thonë. Hajde më së më leve ti mu të ashtë. Qe e kom një qesë të të dherë dha. O, o zëtë, qenë këtu. Ej. O, 5 shilda i këmë bojë. Snaj. Por zotën. Ok. Une, 5 shilda. 10.000 dolari kom kështu, du me bleni kerë, një Lamborghini. E se s'po kushtoj ka Lamborghini qesh, pak ma lirë. E, a blejmë në esenë që mas e pas kem qëto bre? E, me kom 4.000. A pi blejmë, bleni, uve, a, që shtiret e. I, a blejmë blu dropin. Që të e bletëm do, para neve. E pru una. Kushtu gjujt? Unë e gjujt, ajte shpejt. A më qëtu e kena dë njerës, drejt, sot ti. E të shova, a jën ka navin, jën ka navin, jën ka navin! Ku? Mas neve. Qëre bashkë të që kje qëre? Nordve. Të që kjo e Sareta, që mi thonë. Kalla, ajte mere dropin shpejt. A më për mas, kena. Fish! Pi dropit? Ajde dhe t'ikim t'a shti. O, jeshto. Ikim, ikim, ikim. Bleje UAV-in, bleje UAV-in, kalla. U, a, vele dzën, shpejt. Shko shpejt bleje, u, a, ve. Sa s'ka nërë njerë, sajde. Valla, nuk e di. U, a, ve, shpejt, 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 kalla. U, është bëje? Qa t'u e ki marketin? Ajde ik të une. Mra pa e ki pas njerës. A, që të armës... Po ikim për shtujt, kejt. Për dre ju e i vinë shpet? S'kem qare, du t'me ik për shtujt. Qare, për pare kem njës. Ajde shto. Qa t'u kem, bashkë të që e shpia i ku që i kem njës. E shër njo. Hajde, ajde. Po, në drejt për shkujt, a? Po, të shto shpia shto. Bashkë të ta? Po. Vesh... Jo, jo, vesh të t'i afruam. Njo, e pa. Uo, që një një qëtë? Qo ma qiti këq? Edhe mu valoj ma qiti. Po që të gjujtje, nej, të gjujtje.
Po njonin gat me e ma qiti vallaj. Vallaj që është për para, ej keqim, keqim. Që Nair. E mëten, ha. Kalla, nuk gudzoj me nejstu se me njerë desin. Ku për shkojmë? Spudia, s'ku më shkumë, a shkojmë që ati rëzikojmë? Qështu, të që ke kula? Qështu, drejt me mu, drejt me mu. A, nikom. Jo. Ku s'kena drejt me shkuma? Po nashta shtu bjën drejti, e ka kupton. Hajde ti. Që që aty nëllë, shkojmë, hypim me snipe, sa vlu ma i kem? 15. Aj, super, vishë shtu komën që mi e pas njerëz. 4 mëj e pika. Unë e ola 4 dhejt. E, 4. Prit, hajde ty bjëm njerë, tani t'japi sa dush. Që një kësi? Me! Hajde këtu, që me mërështu një kësi. Edhe hajde shpejt tone. Gutu, nelt, drejt me ty. Edhe kur të shkojmë poshtë, njoni njerë se ka mundësi me ra me dek. Hej, ta më një më këthuj, se më ka du zërë, ti bom. Ka më veç pak në të rrë. Ka rokë në vete, pa hajde. E roka. Dire roka. Qëraj. Bravo, bravo, 4 herë e kom rokë, ej. Krej dik. Kamë rukë edhe një apë në gjumë. Jo, a di qësh, qaj ka pas arsine. Po po vidi që më migra, ha? Jo, jo. Ka pas asici me një. Okej. Është një. Ku? Shtrej. Nuk e di ku është. Mosho. Mosho. Oh! Ku shë ka gjun? Po në gjujtja. Po shka me përshu? Për me? E dhe i ka shukën e ti? Bravo! Unë s'kisha të... E roka! Qa t'u jeshtë? Më stanin t'ashtë i mysi mrujet e jone në djath t'at majta... Preke shiftin e vëndzëm! Ka qit kone e majt kryt? Jone e kam... qeten! A kis... Oh! Shtume! E dita, qëto e pataj në sinjal? Qëra e qëku... Opa, qëte? Sa kam aset kryt, qërë që? E qiti... E roka... O ka do me na ik... Ikja... Nasht... Shukja ke myt kryesoria... Shumë e zëshme, veç pak shtrena shtu kalla... Mirë është... A, pruni edhe një lu dropa. Sa? E, a, vis ta di me e kam pru këta. Kus o ka na gjun? Qër atje ka la qër? Ku? Të na po. Sa pluma i ki snajvit? E, gjë pluma i kam. Po shkaj po bej lu qëtë? Jo, më shko kërku njës një, vis të dim ka e njës. Se ka mund si në një të na prit dhej sa shkujmë poshtë. Po na jena shumë kesh të. Ja, për shumë i... Na prishin s'kajt. Ty t'prish... Pa ka këtë bërë ta. Ty t'prish, na me njerë bojmë revival dhe ditën e mirë. At, e, a përstan! Nëra është pësht, nuk... Oh, ku, qësh nuk di qësh me është dryp tash? Po nëra është pësht. Nuk di aso qësh me është dryp! Prit. Ej, ra është pësht, ej. Qësh marë tash me pështu? Du të të dita. Po pa lidhje e kam bo zot, ej. Take the pain, you're fine. I'm here, get ready to move. Për që ta thash njerë njoni, më këci njerë njoni. Ju për shumë më të kam bo. Hajde, hajde, ec. A mi të pëtu më stajnë. A ti japa më të pëtu më stajnë për në pare? Si ku mja pisha? Njës të një i kom. Pesë më mëjnë. Hajtë se njejtu kem, hajde. U, 70 veta e kem gjo. Sniper ammo. Sa i ki jus? As po mund gjitë qëtë. Jo, nuk ban. Tramlejt? Meri edhe shta. Ta më mbom bash njejt. Që ku i kjej? Kala, e me i pëtjumat, ej. Vishpak, presim, vishpak.
Okay, we're inside. Scan for movement. Nikom. Nikom. Offer a kem loot dropin. A më rreziko, më rreziko. Qysh. Presi më çdo pak unë në zonë. Po, na kem. Që zonën e kem mirë. Apo preti ç'të çe? Unë në një herë puna, apo do më shku dyt. Na e prishëm lojën, çfarë? Po thash më zdes. Qitar me e kem katastrofa. Iii, me mujt me hip që tunel të për neve është perfekt. A përshen? Ku? U, asë nuk e ka murë, kush këtë lu dropi, s'ka shonë, kush. O, që pusht. Sen me murë, bre. E murë ashtë tonja, kojta, bre. Nikom ka lajde mas me. Hajde mas me. Vesja rrike. Qërë, hajde, super. Kanë mënqimin a mytë dola, po nuk jem qka me bo. Bilje kem high ground pak. Ose që do në shkrym të e shpija për para. A je? Qërë? Të që do shpijat për para, do më shku. Se e pas kem dy që për mi jem, krejt nëllë që mëne. Qysh? Që ku i ki këtu stairs? Po qa po të më shku të që e shpija që atje? Këtush? A jeti duar? Mu vinë më bleja sene. Të po shkajt të qke shok. Hajdec. Meri paret, meri. A s'ka ma? Jo, meri. Hajde, blej shpejt, sa s'na kam bombardu. Kua më bëja? Kjo jashtë dhët më konë, mërë nëzë bësej. Pusht në është ta, sigurisht. Qa ty? Mija. Hajde. Oh no. A, tjelë shumë ma? Hajde në. Ku ji? Qërë ku jam, hajde. A mi për nalë ta? Po, tu s'ki shka ma bo tjetër, tu vizu të më rujtë të pas. Helikopter. Gjue. A, Miki. Njërës për fora, kalla, njërës për fora, rrujë. E jësë për një që shëjtë që atje? Në shkolla. A, që e këtë shkolla. Shumë problem, shumë intense game, shumë zë. E ku je hypë ti? Këjtë në alta? E ta shënë ty du të me dvetë kujpë që aty. Që sa e të shkollë, kam një kallë të dhe përdi. Jo e tjera e këtu. Apo këshim rrë paka njerë? Së mësaj që jetë. Të ishtë të shpia po... Qërë e njeri për para? Ku? 248. Qëraj? 248, 2 janë. Janë s'pisha. E noka? Ku më e? 248 kalla, edhe një doj kem të majtë. Jetë mirë ma të vogël pak? E roka. Edhe një e roka. Okej, okay, we're inside. Scan for movement. Qëraj? Qër kalla, masë të shpijit kuqë, qër? E se ta është dolin këta, se qërë, ma se sa shpijes kuqës drejt me mu, 246, qërë. Aha. Qa ty ka me dolin? Okej. Më kanë po. Ta kom rrëk. Bravo. Në rrëk. E nuk e, dhënë e kom rrëk. Tash, oh, edhe një më ka rrë këtë shot. Më zdel mo hesh, s'kem energjia mo hesh, asë një energji se kom. Në më i kom 5. Drop mi 2. Shtrajë. Ma! Ku mëre? Oh, qka në kanë bojë? Preci në më bërë, ga më ku mu t'i kërë? Pnel, e dita që kom me dek. Aja. Na kanë pingjej. Po, one, me push kjo. Me qka je?
Qënë të ka zëj ku është? Ka e majta jote? Ka e majta jote po? E majtja jote të prit? E majta jote të prit? Midis, midis ka gjatha, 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 krejt. E myte, bravo, po që? Që dyja në mullëta. Mos shko që aty ku i ki mullë lutin, mos shko që aty. Jo, ku shëti ku më ka qit. Ta la isha shku që ta lut, po zdi ku. O, të mysin, ku është? Aferure dikun, qëtu dikun? Aferures. Qu, qu? A, revolver më ka qitej. E gre? E myta. Hajde vran sa ti shtuin, e mos shtuke. S'kesha thon is. Tu ikën ata. A e ti po? Po, jam tu ik. Dë vej kude. Hajde shtuin. Trobo më çet kë. E ku më ta ajuna? Ja. Sa? Po, ti më ni. Mo. Ku shtuin, ku shtuin. Sa ta çikën amë, ti shtuin. Mo, kalla. Ku kina për lutin? Luti kesh atë. Ku? Fak. Po, në tank shjeli kina dhe. O, kam vim push. Deto. E nuk ka njo? Për me? Për njo, për. A t'vi? Hajde. Ja s'ni zojit mirë, mësë më pëngo s'tash. Mësë më pëngo. Që të këmë në një orë. E mura. Hajde, a shkrim t'i mërë sanët? Hajde shkrim. Ka njerës, alo shtu. Kujdes, kujdes, më shko shumë bush. Ku këtë që e shpia, ju? Që, e për para, që e të. Hajde më në një qëtë. Ku është, ku është, shpejt. Pa e murona? Lije futja, përdore, hajde dec. Erdë kala rreti gati. O, një sekund. Qërë kala? Hajde se ti grupi. Ec, po, ngutu. Mosken, e mura. Ronisa. Ej, ku është e jarë? Që që njerë, polisë të në pëngarë. Amo ato alo janë shpi. Alo janë shpi ata? Fuck. Amo një më safe. E hu pa armen kalla. Smoke, ik, vishik. Gjatë iki. Ik shani ik. Je që e mu i da një ajdu. Jo, hish më zy, vish shkon zonë njerë, se ko që shumë ja kem afru. Më mujtë me jedhe në qatë rrëth, kur gjë tjetër mos du. Hec kala, kala, hec. Ale, në vëshpejt. Që so drupi, ej, kolte. Një kina që ty nga atë. Ja, që kush do më shku me morë. Po s'kem qore që aty rrëjt e është. A da kina për mas njës, në sara. E di. Te që ke shpia me hi? Hajde drupin. O, si avlin, hish. Hajde kala. A paluem qëtu? Ku? Që gjit? Qërë, i pas kem do gush të kala. A mo përma s'kina njef? E di, a mo ku me shku, vla, s'ki ku shkam këtu. Mujna me prit veç? Jela, ja, shumë keq, kejt në shuri. Hajde që sajde, hajde i nga qëtë. Ok, we're inside. Scan for movement. Që qëtë shpia? O, që një gjip që tje. Po, hajde mas me je, veç. Po, mas te jem të ardhune. Qërë, hajde kala, vish hajde. Po, s'pon nga në shpejt. Që tje ka të më shkua? Po, të qëtë shpia, bre me ime një mërë. Po, a më nënë që sësht në një atja? Po, s'pon me kom, 24 vjetë a jena. Po, ka, përshem. Po, hajde që sajde, na i tonë edhe një. Do të me ndzonë vend dhe na i në të spëpët. Kvash për pora jenë. Ja, ja, në shmanë. I, ajde rrishtu rri. Që e situatën jenë? Po, në altë. Po, më gjungë t'i kësh. Më ka rokë, t'alzova. Qa t'i ki dë.
Dhe ka unë e goti. Njerës si të posht. Dheke, kalzova. Ja, ja, si në ti. Unë e eca. S'kem asim më musha, s'kem se. Jo, pëse. Unë jam bush. Edhe unë e bush. A një dhele 14 vejta e njëllë. Ku ku e, shumë afru me. Ama unë e s'jam dhëllë. Po pisha dhe, atje nga. O, lej, hisu ty, nuk përpara i kom. Që përpara me, ooo, no, kushtë të shre to? Mane. Për mi kry e kom, qishtu në djathë të në teme, për mi kry tem është. O, për shi, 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 shi. Që që pësho, një të ljaj, që e kry t'je livritaj. Shala nuk shuj në asene. Aaaa, dekëm. Kuku, që ku e kom njej, nej, një meter e kom njej, what the fuck? Dy mrapa, një për para. Ka... Kuku, ka lume. E lume në veta. Trejnë që të të unej. E nuk e një. A o ka e pështën? Hinë zonë kalla në mëjsh, hinë zonë, hinë zonë kalla. Në zonë, jo. Një mërë në zonë. O ka të gjunë. Erë zonë a unisë. Ku, ku soj ku mytë? Këtë ku mytë që ata? A më mëtë në e ta në drejtë. Po mi një në shumë. Kom, ka të rritë qëllë kom, 5 kila i kom. U, halo qëllë i, 3 këndër një ojë, jes. Shimes! Oh my god! Vecë një ojë, jo, dy që vete që në ndonë. Kuku, e! E! Gjështë në hos dy vejtë që fili. Dy noka! Bish një ke gjokë, la! GG, ej, përse që ka përshu kjo video më sarën e bo like. Oh my god, ej, dy noka ka la. Qfar për fundimi. GG, GG. Kuku, qfar ljo.